në tem. E kam një falënderim për kabinetin e ministrit Çeku. E falënderoj shumë zotrin Hajrulla Çeku për hapësirën e dhënë. E falënderoj shumë shefen e kabinetit zonja Kleta Krasniqin dhe Nora Arapin, të gjithë kolegë Libunin, Rozafën, Visarin e tjerë e tjerë. Shumë falënderime. Shumë falënderime, po falënderimin pas. Qeveria e cila të ka shkarkuar në fakt. Definitivisht s'ka lidhë ajo, po falënderimin për Bleonën, Emedhin, Bajirin, Onurin edhe domethënë. Duhet mi falënderime të gjitha atyre që na duan dhe i duam. Absolutisht. Mirë po, një fakt është fakt. Jam shkarkuar. Je shkarkuar. Po. Po, ka ndodhë një me kërkesën e partisë cilat se më ka ofruar pozitën në zavendës ministrit, sepse unë jam me background të shoshninë civile, kam punuar në shoshninë civile në organizata kulturore, më ka kërkuar shkarkimin, e ka kërkuar lirimin nga detyra nga kryeministri i Kosovës zotëri Albin Kurti. Justifikimet janë ndoshta pak banale ose të pak kuptueshme, ose janë çështje të njëanshme, sipas atyre janë sepse nuk kam bashkëpunuar me partinë, ndërsa pozita e zëvendës ministrit është angazhim në qeveri. Unë nuk jam në pozitë të punoj në zyrat e partisë, po jam në pozitë të përfaqësoj komunitetin rom në qeverinë e Republikës së Kosovës dhe interesat ose objektivat partijake. Për atë më kam ftuar vetë, nuk kam qenë pjesë e listave dhe për atë jam deleguar në parti në qeverinë e Republikës së Kosovës për një mandat. Për këtë mandat. Kur thoni të punoni për partinë dhe jo për qeverinë, çka nuk kupton kjo? Çka realisht kanë kërkuar sepse edhe zotri Erxhan ne mund ta kemi në prapavi dhe postimin e zotrit Erxhan i cili për një mos koordinim ose një mos komunikim siç duhet mes jush, ose tha që nuk i ka marrë parasysh vërejtjet që janë dhënë nga ju, mund ta lexojmë ndoshta pak. Po, është çarem Erxhan Galushi, vendimarrja e subjektit politik LPRK për largimin nga detyra e zëvendës ministrit të Ministrisë së Kulturës, zotrisë Sejnor Veshall, ka qenë pikërisht për shkak të neglizhimit total për bashkëpunim me vetë kryesinë e partisë, si dhe kryetarin e saj. Ne ndërprerim këtë pjesë kryesisë. Çka kanë kërkuar ata konkretisht? Kryesia e partisë nuk ekziston sepse është iniciativë partijake. Një iniciativë nuk e ka një kryesi të tillë. Dhe këtu demantohet komplet kjo statistikë. Pra ju thoni se Erxhani është i vetëm dhe nuk ka kryesi dhe nuk është konsultuar me askë. Iniciativat partijake nuk kanë kryesi. Nuk po e them, është evidente që nuk kanë kryesi. Ata janë iniciativa që kryen me tre persona dhe vazhdojnë të procedojnë. Pse do duhej ta bënte një gjë të tillë një deputat i Kuvendit të Kosovës? Pse do duhej të duhet ta thënë zotë Galushin, ta pyetni atë. Unë erdha me tregu perspektivën time se se si u lirova nga detyra. Është një kërkesë në mbledhjet e fundit të partisë, më tha se ti je zëvendës ministri më i mirë ndoshta në qeveri, po nuk po më pëlqen një zëvendës ministri si ti në parti dhe i thash unë e mirëpres vendimin e kryeministrit. Gjatë kësaj i kena pas disa takime në kuadrët të zyrës së kryeministrit, i kam pas disa fjalime edhe disa konsulenca. Kërkesa e kryeministrit ka qenë që unë me qëndru aty sepse sipas informatave nga vetë ministri Elbef Krasniqi dhe Hajrulla Çeku kanë thënë se unë e vlerësoj shumë mundin e Sejnorit në qeveri, po kërkesa e tyre është për me e liru pe pozitës dhe mbas dy javë unë u lirova pe pozitës edhe fakti ma i mirë edhe ndoshta ngushëllues nga ky aspekt ishte se kryeministri nuk ma dorëzoi letën e vendimit, ma dorëzoi asistenti e tij dhe ma tha se kryeministri më tha që të bëhe pa drejt, po është përshka koalicionit. Është përshka koalicionit, sepse koalicionit më ka propozuar aty dhe koalicionit më kërkon që unë të të rejki. Koalicionit të propozoj dhe koalicionit kërkoj shkarkimin tënë. Kryeministri në këtë rast, tha se po i vije keq, që po e bënje gjithë të tilë, sepse është i është kufizuar në një farë mënyre vendimi dhe duhe